Ndërëmrat më të mëdhenë të Shqipërisë e përfaqëson dhe insistë vendin është pa diskutim Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Shumë studime dhe veprat bëtuara për heroin kombëtar që së fundi është shfaqur edhe në kishën e Fanolit në Boston të Shteteve të Bashkuara. Jam plot 37 tituj të vjetër të ekspozuar të viteve 1510-1800, botime që janë ruajtur me kujdes nga koleksionisti angleze Patricia Nuzhe. Të libra flasin për historinë e Skënderbeut dhe janë dëshkruara në 12 gjuhë të botës. Në mesin e këtij thesari të ruajtur nga koleksionistja private Nuzhe, u ekspozua dhe fjalori i parë shqiptar i shkruar nga Frank Bardhi dhe i botuar në Rom në vitin 1635. Në fjalën e saj mes të tjerash, koleksionistja tha se ardhmja e këtij koleksioni të çmuar do të përfundojë në shtëpinë e Skënderbeut, si kundrejquajti ajo, Muzeun e Kryes në Shqipëri. Ky koleksion i jashtëzakonshëm mbi vendin e heroin ton kombëtar në historinë dhe letrat europiane, është një testament i pashosh që Patricia po i lë Shqipërisë.